Të nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do t'ja dedikojmë pikërisht mbylljes së muzikës pas orës 20 të mbrëmjes, çfarë shkakton ajo, çfarë rreziku ka në minimizimin apo edhe në falimentimin e subjekteve, ndërsa me mua në studio zoti Sokol Sejdo, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Sejdo. Mirëmbrëma, si gjeta. Ju jeni saksofonist dhe për diskutim që kjo nisme ndërmarrë, kjo masë ndërmarrë nga ana institucioneve shtetërore për mbylljen e muzikës pas orës 20, ju prek në mënyrë të drejtë për drejtë, pasi ju ishit pjesë edhe e bareve apo e ambjenteve pas orës 20. Orës natës. Po. Në fakt, na prek drejtë për drejtë gjithë muzikantëve, flasë këtu sepse jam dëshmitar një javë para se të ndodhte kjo, nuk e di, po ka 4 ditë që ka dalë ky vendim, për pas orës 8 kufizohet. Çfarë do të thotë jam dëshmitar një javë përpara se të ditë? Sepse performonim live. Po. Performonim muzikë tek pushuesit në bregun e detit, jo. Dhe i shikonim gjithë gjërat normal ku biznesi me thënë të drejtën, i zbatonte të gjitha masat. Atë distancën e tavolinave me disë njëra tjetërës, apo, që të themë, në më thënë këto masat mbrojtëse të higjienës, apo një këndë muzikor aty, 2-3 muzikantë, 4 që ishim neve, herë pas herë e që punë jo prishnim neve, kësaj pjese, dhe nuk e kuptoj se gjithë shka përshkonte për së mbari, dhe në karën këshu si nga qelli një diçka e pa pritur, që nuk arritëm të kuptojmë. Jemi shokuar të gjithë shtresat dhe nivellet, apo nuk di në base të ashtjelojmë një qikë më tutje. Po, shpesh në studion time kanë qënë edhe përfajsues të institucionit shëndetësor, mjekët kryesisht, dhe një nga arsyet e marje së kësaj masa, ata shprehen se ka një loj mbi populimi, ju se ka diçka të drejt për drejt me muzikën specifikisht, apo me artistët që performojnë muzikën, por se muzika është pikërisht ajo çfarë bën të grumbullohen të rinjtë dhe të mos kenë kujdes më pas në ruajtjen e masave anti-Covid. Pra duket si shkak pasoj. Ajo çka bën të mblidhen të rinjtë të kënaqen është në përgjithësi kënaqësia dhe jeta e gjithkund që në fakt do të jetoj jetën. Dhe kjo nuk ka lidhje për të çfryr tek muzika apo tek arti. Në përgjithësi, apo hajde të gjejmë një subjekt edhe të shfryemi. Kështu që kam përshtypjen se këto momentet e të rinjve apo mbledhjet në turm, si pas regullave që duhen zbatuar, apo unë kam përshtypjen se janë zbatuar më tepër se ç'duhet masat, pikërisht e përmenda pak më parë që jam dëshmitar i 4 ditëve para se dilte ky ligj, ky vendim, që çuditërisht këto masa po zbatoheshin. Dhe kam përshtypjen se po shkohet në masa ekstreme deri qesharake, ose ndoshta edhe kriminale, sepse për shëndetin e njeriu të flas, sepse këtu nuk flasim për të vënë para akuzës njerëz apo si po e menaxhojnë, por nuk ka pse të ndodhi ky kolaps për një kënd muzikor ku përveç se dhuron tinguj dhe gjendje sentimentale apo absolutisht nuk përmban infektim brenda këtij komunikimi që ndodh pra midis muzikës e tjera, apo për më tepër që mesazhi muzikor apo artistik është shumë hynor dhe shumë i pasër, shumë lartë dhe nuk krahasohet me apo të arrim ne të paragjykojmë dhe vendosim edhe ligje edhe vendime për këtë gjë, ta distancojmë fare, apo sepse çuditërisht edhe njëherë e përmend para 4 ditëve se të jepesh ky vendim, çdo gjë shkonte normalisht. Dhe në moment pas 4 ditëve ndodh një diçka e çuditshme që kjo menuja nga restorantet, ku mblidhen njerëz, respektojnë distancat, respektojnë gjithë rregullat, ky këndi artistik, ky shmanget. Jepet urdhër të shmanget.
dhe bëhet një qetësi totale. Cilat janë dyshimet tuaja? Mua nuk më takon të shtroj dyshime apo të jem konspirativ në ide apo të hedhë unë mbeten vetëm një dëshmitar. Po. I patjetërsueshëm i asaj çka përjeton një artist dhe miqtë e mi dhe kolegët e mi të gjithë dhe asaj çfarë është mesazhi jon edhe qëllimi jon. Dhe ne në vetvete nuk përbëjmë asnjë problem për këtë situatë që e tani do të them pse u vendos. Po. Se u bë. Ktu ndodh një kolaps, një mosmarrveshje që shumë njerëz, shumë nivele apo si i thon presin nga kjo gjë përgjigjen e tyre nga qeveria. Sepse deri në një moment caktuar të gjithë janë jo nështruar, po kanë rënë në një marrëveshje të heshtur kundrejt tyre masave, kundrejt tyre rregullave. Dhe çuditërisht kjo marrëveshje prishet. Mm-hmm. Mos harrojmë se tek muzikantët kemi le të fillojmë atëherë çfarë ka ndodhur dhe çfarë po ndodh. Çfarë ka ndodhur është që muzikantët performonin live dhe kush janë këto shtresa të muzikantëve? Kush janë këto nivele? Ta fillojmë me nivellet më të larta, emrat e njohur, imazhet e njohura që kanë investuar dhe bravo ju qoftë, kanë investuar për veten e tyre dhe sot presin atë pjesën më të majme të tyre nga investimi që kanë bërë. Po. Nëpërmjet ofertave që mund t'ju vinë, qoftë të privilegjuara nga qeveria në pushtet apo pushteti apo qoftë edhe nga kjo s'ka të bëj fare, ne nuk paragjykojmë, ne jemi komplet komunitet artistash që nuk e njohim këtë dallim. Ne bëjmë thjesht, unë po them thjesht një ndryshim, po të paraqis një ndryshim shtresash për të thënë për dal tek problemet pastaj. Dalim tek shtresa e dytë që janë departamenti i rockut, departamenti jon i jazzit. Po. Unë flas këtu, domethënë jam rastisht apo jo rastisht tangent, unë nuk mund lë pa përmendur departamentin tim të xhazit, sepse jemi pa diskutim, unë jam një hall ke zinxhirit të legjendave të xhazit, por pa lën pa përmendur legjendat e rockut. E të gjithë ta kanë investuar, pra edhe këta presin dhënien dhe marrjen e asaj që kanë investuar. Pastaj kemi nivelin tjetër, të një niveli muzikantësh që meren me arkëtimin e gëzimeve familjare që kanë njerëzit, janë fejesat, janë dasmat, janë pagëzimet apo kurion, këto gjërat. Por edhe kjo është një stres, muzikantësh për të mos u nënvlerësuar, sepse janë pjesë e realitetit tonë shqiptar dhe ne jetojmë me ta. Edhe nuk mund të mbyllim një sy një vesh apo të bëjmë sikur nuk i njohim. Pra, këta janë stresa që unë them se janë numri më i madh. Po, dhe në këtë situatë, pa diskutim gjitha kategoritë, shtresat që ju përmendët, prekan nga kjo gjendje. Jemi në sezon verë, pa llogaritur sezonin turistik, duhet kemi parasysh se përgjatë verës ka edhe shumë festa të tjera, siç janë edhe dasmat, ku një pjesë e konsiderueshme artistësh, pra me të gjithë hallkat e tyre, qoftë nga instrumentistët, qoftë edhe këngëtarët, bëhen pjesë e këtyre festave. Kjo situatë i penalizon edhe këto gëzime apo këto festa? Po patjetër. Dhe këta janë më të penalizuar. Më shumë ngërçi, thellohet më shumë kriza në raportin e artistëve. Do më thënë, qofë se do të bëjmë analizë dhe tani isim, tani unë e fillova nga koka, atëherë tani bie ta fillojmë nga bishti, nga këta, nga kjo stres. Sepse, në qofë se ata që thamë, kanë investuar për imazhin, nuk kanë një nevojë shumë imediate, i vlerësojë dhe ata, se i kemi, i njohim, jemi kolegë, jemi gjitha. Këta të stresës të njerëzve të adeteve të gëzimit të këtyre, domethënë, këta kanë, mendoj unë, kërkesë imediate se këta rrojnë drejt për drejt me këtë gjë. E mendon juve? Unë ju drejtojmë juve si gazetarë, po i drejtojmë më tepër opinionit apo atyre qeveritarëve ose asaj pjese që ka vendosur këtë mandat, këtë vendim me fjalë,
që kjo pjesë është një numër I madh popullsie. Dhe pas tyre muzikantëve janë familjet që ata mbajnë. Do më thënë, përkthehet në një dëm tjetër apo në një numër tjetër të konsiderushëm që duhet marrë parasysh përveç dëmeve të tërmetit e përveç dëmeve të shumë rënojeve, krizave ekonomike që juve këtu në studio apo mediat I kanë përmendur dhe edhe opozita I kanë nxjerrë versionin e vet ashtu, edhe në artistët jemi dëshmitar të asaj që ndodh që këta janë duke vuajtur dhe duke pritur në premtime pa fund, shtohet edhe kjo pjesë. Po e disa janë, po të marrësh muzikantët që merren pra me eventet e kënaqësive të popullit të dasmave të këtyre, do të thonë unë nuk dua të bëhem tani mbrojtës I kësaj, unë bëj pjesë tek departamenti I xhazit, imagjino tani, sikur të bëhem pak arrogant apo të harroj për një moment të shpëtoj veten time unë pa këta të tjerët le të, jo nuk ndodh kështu. Dhe mendoj që çdo artisti që do t'i binte në dorë kjo kaos, do t'i mbronte të gjithë. Megjithatë, përtej aktit normativ I cili nuk lejon muzikën pas orës 8 të mbrëmjes, pas orës 20, duket se ka një riorganizim pasi shumë subjekte, bare, lounge apo edhe ambientet të tjera të plazhit ndoshta e kanë kthyer në ritual të gjatë ditës muzikën. Sa I njëjtë është efekti I muzikës apo I organizimit të festave gjatë gjithë të zhvillimit të ditës apo në mbrëmje? Për ndryshimin e orareve, keni parasysh se për një lloj përshtatje. Njeriu përshtatet. Nuk jemi kameleon që të marrim ngjyra të ndryshme, apo janë ndërtuar disa standarde dhe muzika, mesazhet që lë, apo muzika është e lidhur shumë me natyrën, si me orët e ditës, të ditës, të mbrëmjes, të mbasdites, të darkës, jo më kote vendet janë orare të ndryshme. Hajt po bëjmë një tollovi gjërash, ti ndryshojmë dasma, ti kalojmë në orare dreke, tani do më thënë, apo të ndryshojmë. Njeriu do të përjetoj dhe nuk ka arsye që të bëhet kysh ndrim I tillë. Tani, kjo nga tres, unë e shof edhe në aspektin e bizneseve apo muzikantëve, të caktuar që momentet caktuara po bëhen në pjesë pa dashur, pa. Ose me dashur, por nuk mendojnë gjë të tillë, sepse e mendoj gjithmonë muzikantin një shtres të fundit të luksit të pasurisë një njeriu, që për një qënje që paraqet pasurin e vetë dhe të përbaloj, dhe më thonë, a I artist del vetëm për të mbjetuar dhe këtu bizneset që po I bëjnë her pas herë sfidë kësa gjëje, në formë proteste duke e thyrë fashën orarit, e caktuar nga qeveria, sot për sot pas orës 8 nuk lejon aktivitetet, ka dhe shumë tjerë që mund t'jenë privilegjuar biznese, që mbyllin një sy, mbyllin një vesh, po sikur nuk ja vlen të merremi jo po më thej, jo po të thash, ose jo këta janë, jo ju jeni dhe për një përçarje apo për një zëng mes këtyre, se sa ti bjen problemit në kokë, kush është problemi në kokë? Është mbyllur muzika pas orës 8 dhe janë censuruar një numër I madh populli, familjesh. Si do ta zgjidhin? Do të vijoni protestat? Them që është një zgjidhje protesta, Por? Është një zgjidhje protesta, sepse, e drejta fjalës, jemi post-komunizëm, u bëm 30 vjetë, dhe besoj kemi mësuar që fjala, në fund fundit, është një nga të vërtetat dhe mbron diçka. Se jo edhe një shikoj në rrjetet sociale grupimet ndryshme artistësh, edhe më pëlqen kjo, grupimet ndryshme në formë unioni, në formë në Facebook I gjeni apo në për mjet biseda shku, që kanë ide të tyre, pa çka, dikush ndryshe, dikush, po më pëlqen sepse janë duke u bashkangjitur me njëri tjetrin, herë për plasin, herë bashkangjitur, si puna një psikologu që I merë, nuk merë më tek për tek personin për ta shëruar, por I fut në grup dhe shoqëria shëron vetën e saj në grup. Dhe përsho që këto përshkojnë drejt një zgjidhje të një stafit bukur, muzikor, ndoshta edhe me një kryetar
të një përfaqësie juridike, jurist apo avokat që mund të flasin gjuhën ligjore e mund të licencohet kjo gjë, rrugë ligjore që të mund të ulet me qeverinë. Se jo. Dhe në qoftë se arrihet të ulet, e vetmja çfarë unë do dëshiroja, do ishte që jo të ishnin dorë, po ta rishikonin edhe një herë, ndoshta ky vendim mund të ketë qenë nxituar sepse në qoftë se merr masat dhe nuk e menduar se si do t'i dëmsh përblesh ta persona, dhe është një gabim. Në qoftë se merr masa ekstreme dhe ndoshta e ke menduar, po edhe se ke menduar në formën e këtyre paketave apo licencimit të këtyre, prap edhe kjo më duket një lloj, u bën 5 muaj që presim dhe kam dëgjuar dhe kam përjetuar edhe vetë zgënjime nga këto. Njerëzit janë të pakënaqur nga paketat dhe nga dëmshpërblimet që presin. Edhe kjo mund duket një alternativë, kështu që mund të gjendet një lloj konsensusi, mendoj unë, në një tavolinë, dy palçe, muzikant me qeverinë ku mund të thuhet haptas një rishikim nëse ju nuk jeni në gjendje për t'u përgjigjur, pa u futur në borxhe më të mëdha dhe në dëme më të mëdha, në kriza më të mëdha ekonomike, shumë mirë, kjo pjesë e popullsisë është e gatshme të punojë vetë dhe nuk kërkon lëmosh, do të punojë dhe të nxjerrë fitimin e saj. Atëherë, ka gjë më të bukur, ishim tek masat, masat ishin marrë dhe ishim duke punuar. Përse mos të rikthehemi përsëri? Po, hajde të rikthehemi përsëri fashës orareve, ndoshta edhe në një reduktim deri diku se su bën nami i madh, ja një dasë mund zgjasi deri në 4 të mëngjesit, po mund zgjasi edhe në një deri në 1 të mëngjesit. Po. Për shembull, po, dakord. Të rikthehen të punojnë. Sokol Sejdo, faleminderit shumë që ishit me mua. Faleminderit.